kishin përshtatur lokalin në pronësitë e tyre në Koplik për organizim të lojrave të ndryshme të fatit dhe për përdorim të kokainës, identifikohen dhe shpallën në kërkim dy shtetas. Me këtë rast, detoria policisë së qarkut të Shkodrës publikoi komunikatën në vijim. Shërbimet e komisariatit të policisë në Malesi të Madhe në bazë të informacioneve të siguruara nga inteligjenca policore se dy shtetas kishin përshtatur lokalin e tyre për organizim të kundraligjshëm të lojrave të fatit dhe për përdorim të lëndëve narkotike, kanë finalizuar operacionin policor të koduar slot machine në kuadër të këtij operacioni. U shpallën në kërkim shtetasit me inicialet EH 34 vjeç dhe KP 19 vjeç, të dy banues në fshatin Pjetroshan në Malesinë e Madhe. Nga kontrollet, shërbimet e policisë konstatuan se këta shtetas kishin përshtatur lokalin që ishte në bashkëpunësi në Koplik për organizim të lojrave të fatit. Nga ky ambient, në cilësinë e provës u sekuestruan një tavolinë për lojën poker, 6 makineta për lojra fati, letra bigjozi, çipsa dhe një sasi lëndë dyshuar si kokainë, një fishek armësh imitues dhe një celular. Në vijim të veprimeve procedurale për këtë rast, u referuan materialet në prokurori ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasin IB 43 vjeç banues në Malesi të Madhe, pasi u kap në ambientet tek këtij lokali. Vjen puna për kapjen e dy bashkëpronarëve të tjerë, thuhet në deklaratën e policisë së Shkodrës.